Mirë, shkojmë dhe njerë me pamit të drejtë për drejta nga bashkia Tiranës, aty ku vazhdojnë protesta edhe në këto momente. Sara Demushin e kam në këtë lidhje të drejtë për drejtë. Sara, çfarë po ndodh aty? Pak më parë pam tensione para bashkisë. Atë që unë dhe ne gjithë tu e kemi për zemër. Atë që ne soqë të dorë Smeralda, prej orës 11 vion para bashkisë Tiranës protesta e radhës e thirrur nga Alianca për mbrojtjen e teatrit dhe së bashku me opozitën. Ndërko, do doja të ndaja dhe një informacion një cili ka të bëve vetëm pak minuta më parë ku bëhet me dije se në nisje të kësaj proteste janë ndaluar dy shtetas të cilët ju janë gjetur lëndë pyroteknike dhe ndërko bëhet fjalë pikërisht ta dy shtetas kanë qënë në kërkim nga ana e uniformave blu të krye qytetit që në protestën e shkuar të zhvilluar një javë më parë. Gjatë kësaj proteste të zhvilluar ditën e sotme ka pasur një moment tensioni ku pikërisht në drejtim të bashkisë së Tiranës është hedhur molotov dhe ndërkohë menjëherë strukturat e policisë ju kanë bërë thirrje qytetarëve që të ndalonin këtë veprim të jashtëligjshëm. Ndërkohë në këtë moment do doja të ofroja dhe pamje të drejtë për drejtë asaj përket perimetrit nga ana tjetër e policisë të vendosur në perimetrin e bashkisë, ku siç mund ta shikoni në rendin e parë janë uniforma të blu të policisë rendit, ndërsa në pjesën e dytë janë pikërisht edhe uniforma të shqiponjave, të cilët menjëherë pasi ka pasur tensione janë afruar edhe shërbimet e pikërisht të shqiponjave. Ndërkohë nga ana tjetër, efektiv të policisë vijon të jenë të qëndruar edhe pas godinës së bashkisë, ku në rast se do të ketë incidente apo raste të ngjashme siç ishin edhe pak më parë, do ketë me njëherë ndërhyrje nga ana e uniformave blu. Gjithashtu janë ndërmarrë masa nga ana tjetër edhe sa i përket këtij perimetri përmes mjeteve metalike, siç edhe mund t'i shikoni në këtë moment, në mënyrë që të mos bëhet më tej hyrja e protestuesve, pasi kujtojmë se në tre protestat e shkuara ata kanë tentuar gjithnjë të futen në dyert e bashkisë së Tiranës. Këto janë edhe pikërisht pajisjet metalike të cilat janë vendosur përgjatë perimetrit të bashkisë së Tiranës në mënyrë që të mos lejohen edhe qytetarët të futen në ambientin e bashkisë. Vetëm në një moment ka pasur tentativë deri në këtë moment, mbetet për të parë më pas se si do të shkojë edhe kjo protestë, pasi vlen të theksohet gjithashtu se pikërisht organizatorët e kësaj proteste kanë kërkuar leje pranë strukturave të policisë, duke nisur nga ora 10 deri në orën 20, mbetet për të parë nëse ata ditën e sotme do të qëndrojnë pikërisht para bashkisë së Tiranës apo do të ketë një lëvizje një nga institucionet e tjera, por dhe rinë të momente të gjithë protestuesit vjojnë të jenë para bashkisë të Tiranës. Mirë, Sara, të falenderoj atërë për këtë informacion që përcodhen nga bashkia Tiranës, ne do të shojmë